Zotja Alibe, o të rriqë vëmëndje, neni 64 regulores, keni blokuar fortoren. Jo, nuk kam asë një ciklet, cikleti është për të vijuar punën, në respekt të gjithë kolegëve. Mos u lodhë. Zoti Alibeaj, e njini mirë regulorën edhe nenin 64. Ju të rejgjë vërejtjen për blokimin e foltorës. Mund tulleni ta lironi foltorën e parlamentit. Deri sa të lirohet foltorja, pezullohet seanca për 10 minuta.